të kalojmë drejt për drejt të prindi, pra jemi në familje, para se dalim jashtë familjes. Nëse do të pyesim kush është zullumi më i madh, kush është e keqja më e madhe, kush është padrejtësia më e madhe, është shirku. Mi i bësh shok Allahut xhelle xhelalu. Por nëse të dy prindrit tu, jo vetëm njëri, të sulmojnë dhe mundohen që ti të largohesh nga rruga e Zotit, ti të shkosh në idhujtari, ti të shkosh në paganizëm, ti shkosh dhe ti shoqërosh Zotit shok dhe ortak në besim dhe në besim dhe në dhe adhurime. Si duhet të jetë sjellja jonë me këta prindër? Të më bëj prindi mu të largoj nga rruga e Zotit, ça thumë nuk e fal fare, thot dikushi. Prindri nuk ka drejt që të më flasë mu për fen, edhe shkon dhe i hakërresh prindit. Këtë e ka përmend Zotin Kur'an. Kur thot Allahu i madhërisht, mu in jahadaka ala an tushrike bi ma laysa laka bihi ilm, nëse ata mundohen që të dy që ti t'i bësh shok Allahut xhelle xhelalu pa pasur domethën as fuqi, as dituri, as urtësi, domethën pa pas leje nga Zoti, pra duke qenë rrugë të vërtetë shkon në rrugë të gabuar, thot fela tuti huma, mos u bind atyre dyve. Mirë, pra jeti nuk mbaron këtu, sepse mënyra e mos bindjes ndryshon nga një person te një person tjetër. Është dhe natyre e njerëzve që ndryshojnë nga të ndryshojnë natyre e një personi nga një person tjetër. Natyre e një personi është i ashpër dhe i thot prindër një fjallë, mas flit, mas e di vetëm se që bëj, i ngrysur fare. Një të i thot me bucimi fjallë, shiko, Zoti, inshallah, edhe ty do të asjeli marë, ta besosh atë e si shduhet, të falesh edhe ti, ta gjërosh edhe ti këshumë rralë, duro, bo sabrë, anik një, e shikon që s'bën sabrë, bëj sabrë kë. Kjo është natyrë tjetër. Ky e bëri se kishte dituri, jo e bëni se kështu ka tipin. Ai tjetër e bëni sa kështu ka tipin. Tipet e njerëzve të gjitha janë të nënshtruara në atë që ka përcaktuar Zoti. Thot, fela tuti huma, mos ju bind atyre dyve. Tani lind pyetja, por forma e mosbindjes si duhet të jetë? Vazhdon ajeti ku thot, wasahibu huma fi dunya ma'rufa, a në çështën e dynjas me ta sillu mirë. Atyre, si thot Allahu Xhelle Xhelalu nga një anë mos u bind atyre dyve dhe sillu mirë në çështjet e dynjas, nëse ne do të sillemi ashpër, do të sillemi vrasht, do t'i bërtasim atyre dhe do të sillemi një sjellje që ata vetë zot na shohin më ne me sy, atyre kur do të sillim më mirë neve në jetën e dynjas? Do të sillemi do të mirë sepse ata fillimisht do të largohen vetë përpara se të largohesh ti. Pra, edhe pse ata mundohen të të çojnë ty në ekstremin më të madh që është rruga e devijimit në idhujtari, mos ta adhurosh Zotin, por ta adhurosh idhuj, atëherë çfarë ndodh? Ti nuk ju bindesh atyre, por në çështën e dynjas përsëri sillesh mirë me ta. Dhe ose ç'mund të bëhet më fjalë nga shumë njerëz, unë ndiqi fare, unë nuk e shoh dot më sy, unë ju urrej sepse juve ju nuk doni Zotin, Zoti nuk don juve fare. Ja. Kurani na flet ndryshe, wasahib huma fi dunya ma'rufa, edhe sillu në çështën e dynjas mirë. Domethën nga ana e mundimit të tyre duan që ti të shkosh në idhujtari, në rregull, kujdes domethën mos shkoj në idhujtari, por jo që ti hakërresh prindërve dhe të sillesh keq me ta.